Rihapet zyrtarisht ambasada saudite në Iran pasi për 7 vite që ndrojë mbyllur. Ambasadat përkatëse kanë rifilluar punën pas një marrëveshje të ndërmjetësuar nga Kina që në muajin mars. Ambasada e Arabisë Saudite në Teheran ka rifiluar punën të mërkurën pas rregullimit të marrëdhënieve midis dy vendeve, plot 7 vjet pasi ishte mbyllur. Irani i mbizotëruar nga shitët dhe Arabia Saudite e mbizotëruar nga sunitët u pajtuan për t'i ndrequr lidhjet diplomatike dhe për t'i rihapur ambasadat e veta përkatëse pas një marrëveshje të ndërmjetësuar nga Kina në muajin mars. Rivalet e hershëm rajonal i prishën marrëdhënien në vitin 2016 pasi misionet diplomatike saudite në Iran u sulmuan gjatë protestave kundër ekzekutimit të klerikut shit Nimr al-Nimr nga Riadi. Sipas mediave iraniane, ambasada e Arabisë Saudite në Republikën Islamike të Iranit ka rifilluar zyrtarisht punën me aktivitetet e veta dhe është duke punuar që nga e diela. Riadi nuk ka konfirmuar zyrtarisht për rihapjen ambasadës së vet në Iran. Në muajin qershor, Irani shënoi hapjen ambasadës së tij në Riad me një ceremoni të ngritjes së flamurit. Mediat iraniane ja kishen lënë fajin kushteve të këqija të ndërtesës për vonesat në rihapjen ambasadës saudite, e cila ishte dëmtuar gjatë protestave të vitit 2016. Ndërkohë diplomatët saudit do të punojnë nga një hotel luksoz në kryeqytetin iranian deri në përfundimin e punimeve në ndërtesën ambasadës.